Periferia e qytetit të Durrësit është ndërruar thuajse e gjitha në një vatër të nxehtë për mjedisin, me ndikim të drejtë për drejtë tek shëndeti dhe cilësia e jetës së komunitetit. Këto pamje I përkasin zonës së Shkozetit, territor ky I cili gjendet brenda vijës së verdhë të menaxhuar nga bashkia e Durrësit. Këtu koshat e hedhjes së mbeturinave nuk kanë ekzistuar kurrë. Kjo ka bërë që në zonë të krijohen vazhdimisht vatra të nxehta mjedisore, siç është ky territor I zaptuar krejtësisht nga mbeturinat, apo siç është shtrati I këtij kanali I shndërruar në një vend grumbullimi abuziv për mbeturinat e çdo lloji. Këto zona të ndotura gjenden vetëm pa kilometra larg qendrës së qytetit. Një nga qytetet kryesore në Shqipëri me numër popullsie të trefishuar brenda dy dekadave të fundit, nuk ka ende një qendër për përpunimin e mbetjeve urbane, që do të thotë se në një të ardhme të afërt, situata në këtë territor të Shkozetit mund të bëhet akoma më shqetësuese.